Ja foli shumë mirë, por mua më duhet të bëj libër. Pse? Të folur për Anilën, më duhet të bëj një libër. Unë dua të më flasësh nga eksperienca. Një emision tjetër, po lutem. Më duhet të bëj një libër. Marrëdhënia jote me dietat. Unë kam qenë një klienti që kam pasur shumë vullnet. Dhe kjo vetë fal Anilës. Ne kemi qenë tun të parë 7:11. Çdo ditë. Tak, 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 vinte orari, 7:30 dhe 11:00. Ishim një grup shumë i mirë, biles kam qëlluar me zënjushën. Edhe thosha, qyqa, kjo e dobut, në që do bëjë kjo më shumë. Kjo që do këtu? Kjo e dobut. Po, u fola me rilë, pas ta ishim do që duhet. Ishim të trajtimet e tjera, të tonifikimit. Por unë, nuk e di, ndihem të më shumë e lumtur, kur bëja të lloj trajtimi, lodhem, po kam një kënaqësi mbrapa që nuk e di se kush e ka provuar. Malvina, ti ke patur një trup shumë të rregullt. Më pas erdhi një moment që shtove në peshë dhe tani je sërish në formë. Kishte ndonjë arsye? Unë kam ardhur në peshën tënde. Kam qenë jo vajzë, po mbas lindjes parë. Lidhja e dytë më shkoi peshë. Po, e kam thënë nëse shohim klipet e tua të para, që një album tjetër. Shumë e dobët. Pastaj pati një periudhë shtimi. Ndodhe dhe është... Ishte stili jetesës që ti e ndryshove, apo qëfar? Apo gjëzëm në ushim... Ishte kjo arsia, do më thënë. Nuk është kemi kohë të hamë mirë, në gjumë, pa gjumësia, në për rrugë, në gjënë shumë utimi në për fastfoodë, në për grënash e shpeshta. Ta shimë, moj motër shifë me sy e plasë me zemë, mora një kokër karamele qëpar, edhe isha para Anilës, ja, thash nuk e dhe lehe, nuk e nga nga nga. Kërë e da, një që nërë pa asha dhe të kaja. Unë ka rritë që kërë është pas Anilës, nuk e disë si vazhdojmë situatë, ka për Anilës të gjithë bjerë i cilët. Prapë, unë rezervojmë, është shumë do mëzdoshëm, sepse që të ketë edhe puna dukë, kjo do të thotë që edhe ti ta rezervosh vetën, normale. Absolutisht, ushtimi në perimetër për mua, dhe të një ka qënë tepër, tepër, tepër i dukshëm. Tepër. E fjallë, nuk e provoj. Ke provuar teknika të tjera të dietave, apo qajra dopsimi, apo kapsula medikamente? Po, ka qenë qaj ishi, ka qenë ose doli qaj ishi, qaj verë, që kërë kërëtoj tani më gjetet mishi. Se ka shumë kohë këtë tjërë? Se bathan të gojen edhe... Pa. Edhe më kryon të një gjëndi angësi në shdo moment. Êshtë e vërtet. Doja të haja bukë dhe lëndë të haja. Më lëndë të pa gjumësi, më dha ritmi, më dha diçka... Nuk ndihesh fare mirë, e lash. Klaudia e njeh këtë lloj çaji? E lash. Po, e njeh sepse më ka ndodhur e njëjta gjë si Valbona, në fakt më than ato shoqjet të shumë i mirë dopson. Të them të drejtën, ditën e tretë kur merrem për të bërë një intervistë në zyrën time, nuk gjeja mundësi për ta përfunduar intervistën, dhe pse nuk e kam problem për të bërë një intervistë fare, nuk kisha mundësi, domethënë realisht. Kështu që prandaj mund të përdorë shumë metoda punash cila është efikase. E duhur edhe më. Dhe patur fatin që njohëm Anilën edhe njëkohësisht edhe qendrën e saj. Ne ka apo ke femrat, dim dobësuar neve tani. Na thonë çfarë bën? Çfarë bën? Po çfarë bën? Fjala më e mirë është kokë Nila dobëso. Çfarë bën? Ke pyetim shpesh. Ke vullnet, ke një vullnet. Një femër me vullnet për mendimin tim është ka vlera, nuk ke shumë vullnet. Që të shkosh edhe aty që të ke duk puna është duhet vullnet. Adrola, ti e ke vështirë të mbash